përshëndetje në zështë të dashër dhe mjësë të takohemi, me mua si më talin e për shpiti më senin, si dhenës për klasët e teta, kurse ajo për cilin dë mësojmë sot bashkësht, njësë jam si mori plako dhe deti, me sakt analiza e saj. Fusha kurikullës gjuhë komunikimi, lënda gjuhësi për klasët e tete, shkalla 4, me mua si më si dhenës. Në bashkë dhe, bashkë shkojmë e lezojmë rezultatet e të nëzënit për orë mësimore, shojmë fjalët kërç si dhe burimin e kësaj njësie muslimore. Nëse të dashur, në vazhdim vazhdojmë me analizën e plakut të detit. Plaku dhe detit është një roman i shkruar nga shkrimtari amerikan Ernest Hemingway. Kurse kur ne përmendim titullin e romanit, kuptojmë se kemë të bëjmë me dy kundërmendje të ndryshme, me plakun Santiago dhe me detin e paskajshëm. Romani hapet me shqetësimin se bashkëtarin, i quajtur Santiago, ka kaluar 84 dit pa kapjen e asë një peshku të vetë. A i tashmë është një njëri pa fatë, ku se në zënësi të i ri, Manolin, unë daluan nga prindrit e ti të lëndroj me njëri u në vjetër dhe urdhuruat të shkëmi pashkatarit më të sukses shumë. Plakur lufton me tërfuqin e ti të në plakur dhe për që ditë të fatit, a i dhe del fitimtar. Plakur detit në tregon se arriti atë që nuk kështë arritur dikush tjetër, ku se beprimi ti mi shëran proven e guzimit dhe ato të, të krenaris. Njerin mund të azëshojsh, por jo të mposhtush, si pas filozofis së plakut. Pra, plako dhe dete është një, një nga rëmarët më të shqitura në mbalit rësin modern e amerikanë. Kurse, kritikët letrar kanë me dyqe nëse libri është roman apo novel. Libri në fjale është përkëtion në vitin 1963 nga shimtari një orion Ismail Kadare. Si i tilë, Libri karakterizohet nga monologu i brendshëm dhe nga biseda plakut me zogun. Pra, vepra plaku dhe deti, të cilët teorikët e quajnë her novel, her roman, veç një nga veprat më të thjeshta, por më të fuqishme e më të qmurët të Hemingwayt. Themi të thjeshta sepse kemi përthuaj se vetëm një personash, një subjekt të për të zakonshëm, por një përmjetës të së cilëve, autorja rrinë të jap një filozofi të, të tërë jetësore. Po të njëzime vetëm nga titulli, po të lezojmë dy fjallet e ti me koptim simbolik, e letërsia vetëm kështu duhet të lezojt, me njëherë të rëndësjet e trupi nga kondërvenja e plakut me detin. Dhe me thënë, një njeri vetëm në muzgën e jetës e ti, me forzat e shpenzuara ka herë, përba një foqie të pamacme dhe me plët e pëpritura, si që është deti, ku e ka kaluar jetën e ti si përshkatarë. Plakun San Diego, e vetëmor, jo vetëm profesionin që ushtron, jo vetëm nevojën për të jetuar, por ndoshta vetë fati për ball me një pashkaçen, në një, një, një lut për jetë avdike, mundi mes së oqeanit pa pasur kusht të ofroj ndihmë. Ndonse i bie në grep një peshk shumë i madh, pashkaçeni e heton dhe e sulmon atë. Dhe ky është subjekti fari i thjesht i veprës. Pangupësia e pashkaçenit dhe përpjekja mbi njerëzore e plagut për ta mbrojtur prinë e tij të kapur me grep. Lufta zhvillohet pa pranimin e askujt. Ku plaku lufton dhe mediton një kusht. Fjalët e tij s'kan ku di drejton pas peshkaçenit me të cilën jeta detyron të, të luftoj. Herëherë edhe i, edhe i vjen keq, edhe për peshkun e kapur, edhe për peshkaçenin. Por jeta është e tillë, pra një luftë për ekzistencë. Në fund, plaku u në breg vetëm me skeletin e një peshku të madh, sepse mishin e ja kishte ngrënë peshkaçen. Kjo është fitore dhe humbi në kësaj shtë është fati i tij dhe fati i njeriu në përgjithësi. Pra kështu e marrim dhe kuptojm luftën e plakut në det të hapur për ushqimin e tij. Funcionojm tri foto ilustrime, ballfaqimin e plakut me peshkaqenin në mbrojtje të peshkut dhe shtëpinë e shkrimtarit Hemingway në Kolumbi shtepike e vzëtuar jo pak nga vzëtuar të ndrëshëm. Dënës të dashur, kjo është e tëra përsa e përket analizës së plako dhe detit, edhe në takimi ton të, të radhës që do të mirë.